Do më thonë është festivali pari cili fokusin kryesor e ka te vokale, sepse na kemi pas festivale për disa vite me radhë, cilat kanë pas përzidje që me thonë, drejtimeve muzikore, kurse ky festival i dedikohet posaçërisht vokalit, që është një specifika ma E kryesore, veçanta. ma e veçantë e muzikës. Kështu që po është viti i tretë që po organizohet kësaj radhe ma ndryshe për shkak të rrethanave që po zotrojnë vendin tonë edhe në botë, fakt, për shkak të gjendjes pandemike, mirë po për neve është si eksperiencë e re kjo transmitimi online i festivalit.